في المؤمنين الصادقين رجال Thot pyetësi, unë e kam prishur agjërimin gjatë ditëve kur kam punuar. A lejohet kjo vepër dhe çfarë duhet të bëj për ditët që e kam prishur agjërimin? Mas pari që ka thonë Abdullah Mesudi, a i cili e prish një ditë në agjërim, ditët e shenjta, pa arsye, a jetën me agjëru se ne kompenzon apo se ne mërin se vapin e agjërimit të ditës Ramazan. Mirë po nëse pyetja që ishtë alojnë borgjin, ta që i kena rapi shman, a mo ka galu, që ishtë alojnë borgjin, pëndosht Allah dhe agjeron një dit për një dit, e jo 61 dit për një dit, një dit për një dit, 10 dit kanë kalu, 3 Ramazanet kanë kalu, pra 90 dit, e agjeron dhe Allah inshallah ta falë gjunon, ndërsa se vapët që të kanë kalu ban vepra të mira, që të arrisht në sevape, nga se agjerimi ditës së Ramazanit nuk peshohet me kur gjon. Kështu ka është transmetu nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra e lën borxhin me agjerimit, sa ditë kanë kalu aq ditë e agjeron.